Menaxhimi i ujrave është një prej kushteve të Bashkimit Evropian sa i takon rrugës që duhet të ndjekë Shqipëria për të bërë pjesë e familjes evropiane. Kjo ishte në fokus të forumit të menaxhimit të integruar të burimeve ujore, pjesë të cilët ishte edhe zëvendës kryeministra Belinda Balluku. Është një kyç suksesi për të forcuar sektorët tanë. Duke përfshirë këtu nga mbrojtja e lumeve, tek mbrojtja e burimeve natyrore, tek mënyra e përdorimit të tyre me eficiencë. Balluku shpreh se ky projekt do të ndiqet me rigorozitet nga Shqipëria ndaj nevojitet edhe asistenca nga vendet e Bashkimit Evropian. Zbatimi është një sfidë e jashtëzakonshme para nesh dhe unë këtu do gjej rastin që të kërkoja të gjithë partnerëve tan që të na ndihmojnë edhe në këtë fazë të rëndësishme. Referuar bumit të turizmit gjatë 2023-shit dhe pritshmërive të mëdha gjatë këtij viti, Balluku nënvizoi se përveç infrastrukturës rrugore dhe transportit, një rëndësi të madhe ka edhe trajtimi i ujrave.